Një pjesë e shkollës fillore e mesme e ullët e lirë ku në shefci në fshatin Lluga sot në mëngjes është përfshir nga zjarri, i cili ka shkaktuar dëme në këtë objekt. Kryetari komunës së Pudujevës Shpejtim Bulliqi së bashku me drejtorin e arsimit kanë vizituar sot shkollën e fshatit Lluga për t'u njoftuar nga afër me gjendjen e objektit dhe dëmet e shkaktuara si pasojë e zjarrit. Po sot rreth orës 5 minuta në 7, jemi njoftu për drejtoreshës shkollës se ka fillu një zjarë nga vllazi i kësaj shkolle dhe më njëherë kemi intervenu me ekipet tona që i kemi, janë lajmrua dhe zjarëfikset, për fatë mirë kanë ardhë me kohë dhe kanë sanu atë pjesë gjendjes, e cila ka mund ndodhë dhe më e madhe. Ndërko, kemi ardhë me drejtorin e shërbimeve publike, kryetare, kemi bërë vizitën vendngjarjes. Komuna do të intervenojë në kohë sa më shpejt për sanimin e dëmeve të shkaktuara, ndërsa deri në krijimin e kushteve për mësim në objekt shkollor, për nxënësit e shkollës Ilir Konushevci mësimi do të zhvillohet online. Jemi dakorduar që deri në ditën e premte nxënësit shkojnë me mësimin online, të bëjmë sanimin e gjendjes që është krijuar këtu dhe të shqyrojmë mundësinë koordinim me Ministrinë e Arsimit që edhe ishin këtu prezent zëvendës ministri me drejtorin e departamentit dhe të shqyrojmë mundësinë investimeve afatgjate në këtë rajon.